Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu gjatë një takimi elektoral në fshatin Ahmet Ash në periferi të kryeqytetit, ftoi banorët të votojnë programin ekonomik të Partisë Demokratike të Artuar në bashkëpunim me CDU-n. Qytetarët, tha Mediu, me këtë program do të paguajnë më pak taksa. Ne do të vendosim taksën minimale 9%, më e ulta në rajonin e Ballkanit. Dhe unia TVSH-s në 15% në mënyrë imediate i jep mundësi shqiptarëve që të kenë 400 milion dollar në xhepat e tyre. Ne kemi vendosur të investojmë bujqësi 150 milion euro. Ne jo vetëm do të heqim taksat që vendosi Rama, por do të vendosim atë kusht që nafta në Shqipëri të jetë më ulta në rajonin e Ballkanit. Në këtë takim ku merrnin pjesë të rinjet e reja të cilat votojnë për herë të parë, Mediu shpreh se projekti Republikës së Re ka si prioritet studentët dhe të rinjt.